Nuk është e lehtë të dëgjosh paradën e sukseseve të një mazhorance, e cila, pasi vendosi rekordin si rilindja e kanabizimit, e krimit dhe e shndërrimit të Shqipërisë në narkoshtet, së fundmi ka arritur edhe një rekord të ri: rilindja e vrimave, sepse një vrimë në ujë ka bërë gjithë këto vite dhe, sigurisht, gropa të mëdha u ka shkaktuar jo vetëm financave publike, por kryesisht në infrastrukturë. Unë sot kam ardhur këtu pa një fjalim të shkruar, sepse mendoj se hallet e shqiptarëve, nga Konispoli në Sarandë, nga Sukthi në Devoll, janë të njëjtat. Por kam ardhur me një shembull konkret, për të dëshmuar dramën e madhe që kanë sot pensionistët, sidomos ata që 6 vjet pas tërmetit tragjik ende nuk kanë një shtëpi. Ky është një vendim për 91-vjeçarin Ali Myrtolli, 91 vjeç, i verbër, jeton në Kombinat. Ligji i ka kthyer shtëpinë, që ia shembi tërmeti, ndërsa shteti nuk ia jep. Dhe e dini cila është përgjigjja? Je kandidat për varreza. Përgjigjja e këtij shteti për Ali Myrtollarin, 91 vjeç. Dhe këtu dëgjojmë të flitet për suksese apo për rritje pensionesh, por duhet ta kesh djalin apo vajzën deputete të Partisë Socialiste, që babai të marrë një pension dinjitoz. Po çfarë duhet t'u themi mbi 700 mijë pensionistëve, që këtë vit kjo qeveri u ka akorduar aq sa vjedh Belinda Balluku me Edi Ramën me një dorë vetëm në tunelin e Llogarasë? Jo pak ditë më parë, më larg, më falni, katër kryevepra korrupsioni u shembën: 260 milionë euro Qukës-Qafë Plloçë, 80 milionë euro Korçë-Ersekë, 140 milionë euro Aeroporti i Vlorës, noton në ujë sot, dhe sigurisht, famozja Kardhiq-Delvinë, të katërta të shembura. 650 milionë euro, me të cilat pensionistët do të kishin vitin e ardhshëm jo 60 lekë në ditë, ata në qytet, dhe as 20 lekë në ditë, pensionistët në fshat, por të paktën pensione 6 herë më të rritura. Çuditem, ku është zëri i atyre, në fakt, që ju kanë zgjedhur ju si deputetë?! Unë sigurisht nuk pres që e mençura Zegjine apo dikush tjetër të ketë eksperiencën e Dritëro Agollit, po si nuk doli xhanëm një burrë nga ju t'i thotë ndal kësaj qeverie?! A kini prindër, a kini gjyshër, a kini fëmijë? A ju vjen turp kur shkoni në shtëpi? A ju vjen turp kur dilni në zonë? Si nuk doli një nga ju të flasë për rritjen e pensioneve, për rritjen e pagave? Sigurisht që nuk habitem, se jo më kot jeni zgjedhur këtu. Megjithatë, dua t'u them të gjithë pensionistëve të mos mashtrohen, sepse 60 lekë në ditë është tallje, është poshtërim, është fyerje. Kjo qeveri i ka të gjitha mundësitë, të paktën të dyfishonte pensionet. Sot jemi edhe 2 apo 3 dekada pas në raport me masën e rritjes së pensioneve të qeverive, në dashtë edhe socialiste, po të doni. Në vitin 2001 pensionet rriteshin në këtë sallë nga ish-kolegët tuaj në masën 30%, ju sot votoni për 60 lekë në ditë. Ndaj, unë e ftoj Kryeministrin që, bashkë me kërkesën për pezullim në Gjykatën Kushtetuese, bën mirë të çojë edhe fotot e këtyre katër kryeveprave të korrupsionit. Se ndoshta gjykata ka ndonjë interpretim kushtetues. Përfundoni fjalën. Ka mundësi që 6 milionë euro kilometri u shembën si një thes me oriz? Të çoj fotot e aeroportit të Vlorës, për të marrë nga gjykata edhe një interpretim kushtetues se si ka mundësi që kjo kryevepër u shndërrua sot në një liqen për rosa dhe për lejlekë. Të çoj fotot e rrugës Korçë-Ersekë, të marr edhe një interpretim nga gjykata se si ka mundësi që 80 milionë euro ose baras me fondin vjetor për rritjen e pensioneve u shembën si një thes kashte. Faleminderit! Zonja Çaushi, replikë, 2 minuta. I dashur Tedi, për ty nuk kam asnjë lloj komenti, sepse atë përgjigje dhe koment që do të kisha, do t'ia jap atij personit që nuk është këtu, se fatkeqësisht dhe fatmirësisht ai është atje tek vendi ku meriton të jetë dhe s'kam ça përgjigje t'i jap atij dhe ça SMS këto mesazhet e tua që t'i çon në telefon. Kështu, po të ishte këtu do ia jepja atij përgjigjen. Mirë? Atë e përshëndesim nga atje ku është edhe ndoshta na sheh. Fjalën e ka zonja Romina Kuko. Të përgatitet zoti Kastriot Piroli. Faleminderit, Kryetar! Të nderuar kolegë, Para disa ditësh isha në Korçë, konkretisht në Maliq, për të parë nga afër dëmet nga përmbytja, dëme, në fakt, që nuk janë shifër në raport, por janë shtëpi të përmbytura, stalla të shkatërruara, njerëz me këmbët në baltë, duke shpëtuar ç'të munden. Normalisht, sigurisht që emergjencat civile, bashkia, ushtria, policia, gazetarët kanë bërë një punë shumë të mirë, unë dua t'i përgëzoj për punën e tyre. Dua t'u kaloj ngushëllimet familjarëve të Flora Hoxhës, që humbi jetën fatkeqësisht, por unë do të jem pak më kritike në fjalën time. Në terren pashë qartë dhe dëgjova atë që më thanë njerëzit dhe specialistët. Dhe këtu do sjell atë që më thanë njerëzit dhe specialistët. Lumi Devoll nuk është më ai i dikurshmi. Shtrati është mbushur me rërë dhe sedimente, është ngritur dhe nuk mban më prurjet. Nga Zëmblaku deri poshtë, situata është e njëjtë. Një mur artificial detyron të dalë jashtë shtratit lumin Devoll. Por pastrimi i plotë nga lart deri në fund çdo vit është shumë e rëndësishme. Dëgjova shpesh të thuhet në fakt emergjenca, emergjenca, fondi i emergjencës, por kjo nuk është vetëm një punë emergjence, kjo është një punë sistemi parandalues. Në një ditë që ra shi sa për një muaj, por nga ana tjetër nuk është çudi sepse u mbytën fushat. Uji nuk pyet për kufij teknikë, as për afate politikë. Uji shkon atje ku gjen rrugën. Dhe rruga kësaj here ishin shtëpitë, tokat dhe gjithë jeta e njerëzve. Banorët më përmendën një zgjidhje të vjetër, por të provuar, brezat pyjorë. Plepat dhe bimësia e lartë që kanë qenë mburoja natyrore e fushës së Korçës. Është zgjidhje e provuar. Ato breza ulin shpejtësinë e prurjeve, mbrojnë tokën nga erozioni i dimrit dhe krijojnë stabilitet natyror. Ato duhen rikthyer përgjatë lumenjve dhe në tokat e lira, se siç më thanë në fakt, një brez pyjor vlen më shumë se një metër kub beton. Në pikat e rrezikut ku Devolli del dhe gërryen argjinaturën duhen vepra mbrojtëse të qëndrueshme, mure me gurë, struktura që mbajnë lumin në shtrat në ditët e vështira. Dhe po kështu, do doja të ishte këtu në fakt ministri i Bujqësisë, duhet nxjerrë nga sirtari i Ministrisë së Bujqësisë dhe duhet zbatuar projekti i ribonifikimit të fushës së Maliqit. Ku është ai projekt? Ka vite që rri në sirtar për fushën e dytë më pjellore në Shqipëri. Thellimi i Devollit me segmentet kritike, pastrimi i kolektorëve, ngritja e hidrovorit të ri në pikën më të ulët të fushës nuk janë ide, por janë domosdoshmëri. Dhe njerëzit më thanë në fakt, thuaje në Kuvend, se kjo është çështje mbijetese. Një tjetër problem i stërlashtë dhe i vazhdueshëm është ai i mjeteve. Maliqi ka 24.000 hektarë tokë dhe 900 kilometra kanale. Bashkia nuk mund ta mbajë këtë territor me dy eskavatorë. Duhen pajisje të reja për të parandaluar përmbytjet e radhës. Edhe ujitja patjetër që kërkon një zgjidhje të qëndrueshme. Stacione të reja pompimi në urën e Maliqit dhe në Orman, zgjerim për pastrimin e rezervuarit të Zëmblakut dhe mbi të gjitha, dhe kjo më duket ide shumë e mirë, Tarifë e diferencuar energjie për pompat e ujitjes, sepse uji është baza. Vlerësimi i dëmeve ka nisur, po njerëzit kërkojnë vetëm një gjë: realizëm dhe integritet. Fleta e dëmit duhet të pasqyrojë të vërtetën që kanë jetuar dhe jo një procedurë të mbyllur në letër. Dhe e di që ekipet janë në terren, afati besoj është brenda kësaj jave, do të doja shumë që këto dëme të ishin sa më realiste. Në fakt, është shumë e rëndësishme të përmend gjithashtu dhe rrugën e Sheqerasit, e dëmtuar nga punimet emergjente për të ndaluar çarjen e lumit Devoll dhe duhet rehabilituar menjëherë, sepse ajo rrugë është arterie e jetës së përditshme të banorëve. Fusha e Korçës është pasuri kombëtare, po pasuritë nuk mbrohen me copa, por mbrohen me as me shpresën se do na kursejë moti apo do na mbrojë Zoti. Kërkohet plan, siguri, respekt për punën e njerëzve që çdo ditë. Ta përfundojë. Po. Kërkohet plan, siguri, respekt për punën e njerëzve që çdo ditë janë në arë para se të zgjohen politikanët. Banorët më thanë vetëm kaq: mos na lini të fillojmë nga e para çdo vit. Faleminderit!